Mirë të nderuar, zonja e zotrinj, përshëndetje, mirë se po takohemi edhe sot në këtë edicion të ri të magazinës së pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës, është ky Imazhi. Sot nuk do të flasim për zhvillime politike gjithashtu, por do të flasim për zhvillime që kanë të bëjnë me Gjykatën Speciale, sepse sot është konfirmuar se prokuroria e kësaj gjykate, apo dhomat e specializuara, ka ngritur edhe një aktakuzë dhe ajo është pranë gjyqësarit të procedurës paraprake dhe pritet tash se si do të shkojnë gjërat nëse gjyqtari i procedurës paraprake do ta konfirmojë këtë apo jo. Janë gjithsej 3 aktakuza nga Gjykata Speciale për krimet që supozohet që janë kryer nga ish ushtar të Ushtrisë Shëndetore të Kosovës, bazuar në raportin e Dikmartit. Konfidenciale është gjithçka deri në këto momente, por përveç kësaj do të flasim edhe për zhvillimet që kanë bëjnë me disa deklarata që janë dhënë nga tashmë ish këshilltari i kryeministit në detyrë zotit Kurti dhe reagimet që kanë pasuar pas asaj deklarate. Në studio kam nën kryetarin e Organizatës së Veteranëve të Luftës së UÇK, zotin Nasim Haradinaj. Mirësevë, zotin Haradinaj. Sot doli një lajm i ri që dhomat e specializuara apo prokuroria e këtyre dhomave të specializuara ka ngritur një aktakuzë tjetër dhe është në tek gjyqtari i procedurës paraprake. A keni informacione më shumë se kaq për këtë, zotin Haradinaj? Jo, ne nuk kem informacione më shumë se kaq dhe tamam puna që ne më kon ata që informohen të partë. Ne spori ata dinë qëndrimin tonë që kem karshi asaj gjykate, kështu që është jo logjike me pas informata tjera. Jo, e bëra në atë kuptimin sepse shpesh keni thënë si overload që që keni informacione se kush janë të ftuarit potencialisht, kush mund të jenë të akuzuarit e të ngjashme. Ne kemi thonë për aty ku na kanë lajmëruar vetë, sa ka qenë sistemi i thirrjeve, ata të cilët vullnetarisht kanë lajmëruar. Pronërishi për ne është target çdo ushtar i Ushtrisë Shëndetore të Kosovës, është target i kësaj gjykate. Pa marrë parasysh rangun. Po janë 3 tashmë dhe siç duket edhe pse ko pandemie, Gjykata Speciale po vazhdon të punojë me vëllim të madh. Po vetë gjykata është pandemi në një farë mënyrë, se dhe ata që kanë imun gjykatën janë njerëz edhe më të shqisë se pandemia dhe më të rrezikshëm për ne. Kështu që unë mendoj që ajo ka detyrën e vet, duhet me arsyetu financat e veta, po aktakuza pse është nuk do të thonë që edhe do të del a priori fajtor njerëz. Kështu që ne duhet as më befasu, sepse dihet qëllimi i kësaj, sepse u ngrit me bo barazime. Unë mendoj që ne s'kemi tashmë që ka bëjmë tjetër, ato që dashur me bëjnë nuk e kanë bëu deputet, përgjegjësinë do të më marrin ata, tash do të më përgjigjen këto rrethana të cilat janë. Pse pandemia është vetë gjykata, sepse po thoni që më të rrezikshëm se pandemia? Jo, është që po them sepse po më rrezikshëm sepse pandemia nuk ka seleksionuar kërkon. Dhe është në gjithë botën, ndërsa prokurori special është marrë rrezikshëm sepse ka seleksionuar grup dhe ato mbrana njëjtit popull. Do thotë ka seleksionuar ushtarët e Ushtrisë Shëndetore të Kosovës me shtetësi kosovare. Po këtë kanë bërë deputetët e kuvendit, zoti Haradinaj? Prandaj kom thonë që është turp e faqja zezë e tyne. Ndërkohë iniciativat për zhvilljen e saj kanë dështuar në vazhdimsi. Prandaj edhe unë jam kritik ndaj tyne. Tash ne na duhet këtu ku jemi. Po dhe ka kohët fundit çarkullojnë ide dhe deklarata mbase edhe janë tash sqaruar, siç është ajo e zotit Baton Haxhiu për një amnesti potenciale, por ai tha që është keq kuptuar dhe ka dashur ta sqarojë më shumë. Kështu që ka herë njerëzit bëjnë teste. Baton Haxhiu ndoshta është kryet misionit dhe ka pas mision ta çet këtë lajm dhe të bëjë test. Sepse nuk është edhe kreti pranë si Baton Haxhiu, sado që për ne nuk është ndonjë person zyrtar sikur ke zoti Gashi për shembull, ose mos flasim për tjetër që për shtretën. Kështu që unë mendoj që Baton Haxhiu nuk e ka thonë krejt pa qëllim, pastaj kjo kërkim falje është që me mbulu me pas test. Unë mendoj që ka pas porosi dhe ai e din ku ka marrë porosi. Nga kush mund ta merr këtë porosi zoti Haradinaj? Siç UÇK-ja vazhdimisht, UÇK-ja dhe djemt e UÇK-s vazhdimisht të du me njollos edhe luftën komplet, fatkeqësisht. Kështu ka shku me vite që 20 vite më shumë të sulmu UÇK-ja. Ne nuk i kemi organet serbe të sulmu nga vetë ne, sa kanë sulmu UÇK-n, sa kanë mundu me kompromitu UÇK-n. Dhe unë e kom deklaru të nëjat, kjo është një luftë speciale dhe ne do të mësohemi se si shteti pavarën do të kemi çdo herë luftë speciale. Po, zoti Haxhiu e tha, e sqaroi mbrëm, por ditën e parë, mbrëmjen e parë kur e tha këtë mundësinë e amnistisë me mundësinë e zhbërjes së gjykatës speciale. Kështu që për të fal, ne po him në tradita, unë kam marrë pjesë në pajtimet e gjashtë.
Mas pari për me mujt me falë, diçka ti du të me pas autorisin e atyre për me falë. Kështu që jo, zotë ja gjithë, pas kërkush nuk mu e merë autorisin e njerëzve, se di ka njerëz të hungën. Dhe pastaj edhe ku kemo autorisin, nëse ti ke thonë, o do shtë ata me e konfirmu që jënë të akord me atë autorisin. Kështu që kjo unë më ka qenë test, të testohet, sukur jënë ka bon shumë teste në Kosovë, sukur për bon teste do të miret këtë, do të miret taj, sukur për bon teste për vlerësimin e vlerat të luftës, që në fundit të gjithë këta janë rezultat i asaj lufte. Por jam të akord, në luftës s'ke mujt me kry vetën dhe prandaj këto ndodhin. Mirë po është e mire, sepse në anë mund, mirë po, cila është e mire a këse lufte? I bindi faktorin ndërkombëtar që është lufta drejt, është lufta, e ushtërish lëmtarë Kosovës, është lufta ma mbështetun dhe i tash, me numrin e shteteve, do të thotë, është ma mbështetun se lufta ku në Iraku që ka qenë. Kështu që kjo është ajo mira suksesi. A do të ishte konta e barazvleshme, po supozojmë ajo si ide, si test që po thonë ju, amnistia eventuale me zhbërin gjykate speciale, a do të ishte e pranueshme? Unë më dhe që këto pazare nuk do të me hi kush dhe kush hinë këto pazare gabim. Gjykata speciale do të dele pas sukseshme sepse s'ka bazë, ose ngritën bi shpifje, dhe ne nuk kem nevoj me ju frigu asaj, sa me riziku me ju dashuri tanë. Jo, për krimet që ka bo, duhet më përgjegjë çdo herë sukur në përgjegjë fashizmi që përgjegjë dhe mas 99 vjetë. Krimet nuk bën të mbulohen. Kush do që i ka bo? Dhe kjo është një teori që me përvu test që ka është, ose është një budallaki e thonë për ti. Po, dhe në qoftë se ka qenë test, po e them kushtimisht, përgjigja që mori brenda pak orësh ishte që nuk bën asnjë mënyrë, as që të mendohet, që diskutohet për amnisti. Po, te ne mendoj që kërkim falja mjafton, unë mendoj që është mjafton kërkim falja. Është një publicist, një gazetar, çfarë mund bëjmë më tepër ai zoti? Shikoj, ne kemi pas shumë publicistë që ja ka dhënë rrugë drejtë dhe ata duhet të mëkon kujdesshëm, është tjetri që ka shkruar edhe për libër, ka shkruar libër Gjarbrit, kam të Gjarbrit, vetëm Sorroj nuk është asaj i vogël. Kjo dash me ditë që e ka një mandat, kjo dash me ditë që... E kanë të drejtën e tyre... Ja, batonazhi do të me ditë që megjithatë e ka një rol. Ka qenë këshilltari Hashim Thaçit, ka qenë këshilltari i Edi Ramës. Kur ka qenë këshilltari i Edi Ramës? Ka qenë herët këshilltari i Hashimit, është këshilltari i Edi Ramës dhe në këtë kuptim ai ka barbi veti. E dha shpjegimin e tij mbrëm zoti Haradinaj. Shiqo, a di që është problemi? Nuk i është dhënë mundësia që ta sqarojë atë çfarë ka menduar ai. Kjo nuk e amniston komplet. Kjo arsiton ato në një mënyrë, por kjo nuk e amniston sepse unë mendoj kështu. Ta vrasësh një, ta plagosh, të lush me dinitetin, e s'di sa të vranve. E hentu të pagjetu, të lush me dinitet. Dhe ta lesh qoftë edhe 1 minutë, lesh që e lën 24 orë, pastaj të kujtohesh ti e po të lapsus, nuk është as që thjesht. Shkrimtarët dhe publicistët e kanë, por gjithë secili ka të drejtën e tij të menduarit dhe të shprehurit. Shumë mirë, nëse është ashtu atë koka, stigmatizojmë dhe ti paraqykojmë. Atë koka punë mirë, po të kam lutë që shkrimtarët e publicistët më rujtë, po më i kanë më bëj çka dojnë. Këtë vana. Ja, nuk është ashtu. Njerëzit i kanë metaforat e tyre, i kanë stilin e shkruajtjes, e dinë se si japin mesazhin nëpërmjet çfarë. Nuk mund të thënë metaforat që ka populli, sepse janë metaforat më të vjetra të popullit se sa metaforat e tyre. Dhe nëse ata mendojnë që si kupton kush, është rasti më i fresh tash i Bashi Batonit. Nuk i bëni punë metafora. Po ju po e cilësoni të tilla, e dha shpjegimin e tij. Jo, e cilëson gjithë popullit, për sa dha shpjegimin. S'ki dhënë shpjegim hiç më pa reagimin. Me çka se ki dhënë shpjegim ky tjetri që Gashi që boni. Edhe pse unë mendoj se zoti Kurti nuk është distancuar prej fjalimit të tij. Pse nuk është distancuar? Sepse nuk është distancuar sepse i tha vazhdim e quajti mendim kritik, por vetëm për asaj pozite më para se të dalin. I tha vazhdo. Para se të dalin te kjo. Pa kemi e kem tjetrën e më tashpër. E kem zëvendës ministrin. E kem zëvendës ministrin e kulturës. Yll Rrugovën që dul dhe për kraj. Mashir sulmullu shkaku dul dhe për kraj. Gashin. Dhe e ende që drën aty. Po zoti Haradinaj, njerëzit e kanë të drejtën e mendimit dhe qëndrimit e tyre. More nuk e të drejtën e mendimit si zëvendës ministër. Është zëvendës ministër. Plus i kulturës është, Yll Rrugova, iku në këtë lojë, e iku Albini. Nëse ti ke shkaku tjetrin për një mendim që ka qenë ministër i punëve të mbrapshme për shembull. Pa marrë parasysh kështu. Si se shkakon zëvendës ministrin ton? Si këshilltarin ton? Se për këshilltarin Albin Kurti nuk u arsyetohet hiç. Sa ti nuk i ka dalë rastishme. Ai këto i përsërit që 5 vjet, 6 vjet. Mirë, po nuk mu i lunë me to sepse e ka bazë dhe ka bërtham në vetëvendosje. Sukur që vjen shumë keq. Shiqo, a pa dhe reagimin e konjuftës? Po e pash? Mos mendon që e ka pas për shefit.
Po, mos harrojmë njerë që kanë bazament patriotizmi, njerë që kanë bazë, kanë gjene, është djali Sherif Konjuftës. Ai me që thatë, sot do shikon nuk guxon me najtë aty, nuk i shmujtaj me najtë aty pa dhonë zonën e vetë kritik. Prandaj ne mashtrojmë shpesh ku zgjedhin e pyka kyqe njerëz që nuk javdim të kaluar në tyne ose javdim po bëjmë sikur se s'është kurrë. Jo, zotni, gjeni është gjeni ai i cili nuk të lën me bajtë të padrejtë ndaj popullit tonë. Gjeni është ai që të shtyn me dalë me dhon jetën, me fal jetën që është e shmurshme për të mirën e atë dhëtë tëndë, që ty s'do ta gëzojsh kurrë. Mirë, unë kam parë reagimet e juaja personale, por edhe si organizatë veteranëve të luftës së UÇK-s ndaj asaj çfarë ka thënë zoti Gashi. Unë mendoj që ke pas kohën më të vështirë organizata veteranëve të luftës, sepse unë e kam pasur një artikull të botës sot të gjithë veteranët kanë kërku edhe personalisht më marrë me to, edhe po them haptas. Jo, unë kam bërë ftesë sepse kjo kurth e ngritne që me reagu dikush dhe me bë skandale. Minimum mi vyf për azil, paktin. S'po ju kuptoj saktësisht. Po problemi e kuptu, po këtu sende, po dhe kjo metaforke, ti e thaja se metaforët i kuptan. Po jo, kjo metaforke. Jo, e thash. Jo, me të kallëzu, edhe unë e thash në me të kallëzu se ç'është një veteran i luftë, dhe më thonë një metaforë. Po tingëllon goxha. Po tingëllon si metafora, goxha pra. Goxha kërcënuese. Po goxha kërcënuese është. Goxha kërcënuese është. Goxha kërcënuese është me i fyti UÇK-n. Goxha kërcënuese, jo kërcënuese, por armiqësore. Se çfarë mendove? Të fysh luftën. Askush nuk. Absolutisht jam me juve që s'ka të drejtë askush. Unë tash sikur pe arshë ton, zotin Gashi. Unë po them që askush s'ka të drejtë ta fyj luftën. Shumë mirë. Edhe atë ku e fyn luftën dhe ja fyn njerëz të liris, nuk është kërcënuese? Çka mendon ti? Është goxha kërcënuese. Ti lësh gruan, fëmijën, jetiman, ta humbish jetën dhe ti pluish në intelektuale ose pseudo-intelektuale ose në stilin asaj vetëm të metaforat e publicistëve, jo zotni, ka përgjegjësi. Jo zotni, ka përgjegjësi. Mirë, ai e mori atë për çfarë? Jo, nuk e ka marrë. Jo, nuk e ka marrë të merituar, sepse zoti Kurti nuk u distancuar nga ai. Zoti Kurti sipërfaqësisht e liroi. Unë zoti Gashi nuk ka qenë i burgosur për me liruaj, për me bua amnisti. Zoti Gashi ka qenë i ngarkuar me detyrë. Dhe do është të shkarkohet. Nuk ka lirim me ku ki ngarkim. Ku ki ngarkim ki shkarkes. Prandaj zoti Gashi, nësa e ka post të burgosun, unë e përgëzoj që Albini e ka liru ato dhe uroj të liron gjithë tjerë, sepse i ka shtit burg. Një me i ka shtit burg. Prandaj të liron gjithë tjerë. E ka liruar nga detyra e këshilltarit. Mirë po kjo nuk i amniston partit tjera. Tipat e Gashit i kanë gjitha partit, po kanë një dallim. Ata nuk guxojnë me fol kësi deklaratash. Ja, ky e pa të guxim me fol këtë deklaratë, sepse ndoshta ka një fuqi në parti që guxon. Dhe ndëgjoj mirë, thotë, mas jole me bisedum, do thotë, janë ul, janë marrë vesh. Qysh me abo, qysh me hajtë se për të lirojmë, edhe thotë, vazhdo mendimin tonë pozitiv. Kritik, vazhdo mendimin, i thotë vazhdo, i bën thirrje me vazhdu. Dhe tash, lutem, kjo thirrje për me vazhdim, nuk i tha pushon ndërpreje. Vazhdo mendimin tonë kritik, do thotë, vazhdo ti, vazhdo punën. Ndaj, për mu kjo do më thonë shumë, nuk u distancua, nuk u diferencua. Sikur se nuk u diferencua shumë të burgosur politik, shumë bashkëvojt fëmijët e të babës tam, ende që qëllojnë aty. Nuk dihen se sikur se nuk u diferencua shumë, sepse pa të qellë diferencua, sikur nuk u diferencua shumë njerëz që kemë pritë që do dalin para nesh, sepse secila parti ka veteran të luftës. Sepse ne shumë keq po na kuptojnë disa kujt, po kritikojmë, po thonë çka ki kuna Albinit. S'kem në as lisan kuna Albinit. As lisan s'kem kuna Albinit. As lisan kuna Ashimit. As lisan kuna Lidë. Ne kemi kunaj asaj që i bote pa drejt, që bënojmë i bote pa drejt veteranëve luftës të këtu. Aq sa di me e ke dëgjuar se çfarë ka thënë zoti Recep Selimi, shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes, shamtari shtavit përgjithshëm të UÇK-s bashkëdhetari për këtë deklaratë? Jo. Tingëlloj tha sikur gjithçka ishte e orkestruar që të ketë një reagim të tillë, qëllimshëm ndaj zotit Shkelzen Gashi, po e parafrazoj. Dhe nuk ishte më shumë sipas tij ky reagim për atë çfarë ka thënë zoti Gashi, por ndaj zotit Kurti dhe qeverisë tij. Unë mendoj se shoku Recep Selimi i ka ul kriteret, i ka ul standardet e kërkesat të tij që i ka pas qoftë patriotike, qoftë pra dhe dashurinë e tij, po më duket është një si politikanë tjerë që i kanë harru parimet dhe për mu janë shumica politikanëve që mu nuk janë asnjë në parimet dhe në betimet e hershme shkund. Me siguri kjo është ose kojtja për pushtet, lakmia, po edhe gjendja mirë
ekonomike që nuk dojnë me hub mo, sepse po të ishte ndryshe, mas pari nuk ishte votu gjykata. Kur, nuk ishte bo shumë sende tjera, po më duket ma fort për ta është interes sot. Gjendja ekonomike, i punësim aty, ndëgjushmëria, vazaliteti, prandaj edhe Recep Selimi si krejt tjerë, një farë mënyrë e ka ullë standardin e kërkesave për atë dhe. Dhe ju i keni ndërprej raportet me qeverinë Kurti? Ne kemi ndërprej raportet, sepse ne kemi thonë të reflekton brenda dite, të reflekton Albin Kurti, të distancohet, dhe ai nuk ka distancu, të reflekton për nimi testet ka qenë, dhe ato t'i udhë shport. Ne atëri kemi ndërprej marrëdhëniet e tyre. Mi po pse kemi ndërprej marrëdhënie nuk do thotë që ai tash organizata veteranëve rrin durkësh dhe nuk e këshyr ato. Sepse ajo këtu jetu në Kosovë, këtu e kryi një detyrë për Kosovën dhe e ripotencoj me deklaratën e tij që unë tash shumë dyshoj që ka qenë nxitur për vetë Kurtit, edhe ky si test ta provoj njerëz se si po del puna, se ndoshta i vjen nesta më shëndet për politikë, por unë mendoj që kjo ka më qenë bumerang për ta. E pse çdo herë kush do që tjetë në pushtet atër, po i referojmë kësaj që po thonë ju, preket UÇK-ja për çfarë arsye? Preket UÇK-ja? Po. Shqo, UÇK-ja preket prej partive për podhenat vetë politikë. Se tash UÇK-n pozita dhe i ti merë votat e përkra. Ku kalon në e harran, opozita tash mundohet me mbojt. Kështu në familje të gjithë dhe dhanë testin për UÇK-n, për postë që kanë marrë dhe kanë përfitu, askush gjos ka bo ma shumë. Të gjithë kanë kërku zbulim, këthim të jeshtë, në një dialog, kërkush nuk i këthuj asë një viktim. Do të familjarë që kanë familjet e hungne, janë sot në hije, asë një qeveri. Ata të cilët i kanë njështë të tyne të vranë, pa marë parasysh që o bo lufta për zbulimin e krimët, janë në hije, asë një qeveri që erdi sot, asë një minister, nuk e mur asë një hapë, nuk e mur asë një hapë asë kjo qeveri. Kështu që në një mënyrë këta po ju intereson me pas viktimizim për arritit të mira materiale dhe pushtetit tyne në qeveri që vinë partit. Kështu që parimet nëse flasin janë thy. Të gjithë. Ne kem shpresu. Çfarë do të mund t'i kthente, po them, raportet e bashkëpunimit me qeverinë Kurti, ju si organizatë veteranëve? Qeveria Kurti duhet tjetër herë mujtë më ardhë, me reflektu ndryshe, me nejtë parimet cilat o thirë, e që të gjitha ju kara mrapa, dhe atëherë normal që ne nuk vendosim për qeverinë Kurti. Ne do të përshtasim çdo qeveri që vjen e cila ma një kontinuitet, po çdo qeveri që del jashta kultura që ne mendojmë me përmendimin tonë. Po flasim për këtë që është sot në detyrë. Jo marrë Kurti nuk ka kohë mu kthyer, ka kohë mu marrë, këto se Kurti nuk e ka gatë këtë punë, kështu ashtu është në detyrë, po dhe sa ka qenë kryeministri nuk ka reflektuar ndaj veteranëve. Kurti kur s'ka qenë organizatën e veteranëve, vetëm njerë kur ka përrejgja ma që kem kritiku, kështu që s'ka qenë as kur ka qenë opozit, ku ka ardhur opozit kur si ka respektu veteranëve, vetë ka thuhet, por organizatën e veteranëve e ka thirrë dhe se ka përshëndetë, kem rastin për ditën e pavarësisë, ku ishte aty ku pastaj dul oficeri na përshëndetje dhe filloi dorëtrokitja, kështu që në një mënyrë ai i ka injoru këta sepse ka menduar që veteranët janë ata të cilët ai ka opozit. Dhe i ka menduar vetëm njerëzit pushtet. Dhe ai ka marrë votat, të thonë që ju që i keni shfrytzuar luftën, e keni shfrytzuar ekip, po çka thonë? E keni marrë gjitha i keni shkoni. Mi pa e mos harron se a nuk janë ata veteranët. Veteranët janë ata të cilët janë ky popull i metur me 107 atëra. Janë klasa sociale. Nuk është ky numri i veteranëve, janë familjet e tyre. Prandaj këtu e ka bërë matematikën gabim. Edhe kush do të bëjë matematikë tjetër ka mi dal gabim me veteranët. Dhe ju kthejmë edhe një të deklarata zotit Gashi, sepse është bërë shumë debat për këtë. Ai ka dhënë shpjegimin dhe ai thotë që nuk kam thënë që UÇK-ja ka bërë krime. More zotit Gashi më marr me to beson, mendoj që e përlyj vetën, vish më marrëm në ti do se Gashi nuk ka thënë vetëm për UÇK, Gashi e ka për Tivarin, Gashi e ka për sa buletinin. Gashi është i kryen. Gashi s'ka kur farfaj, fajnë kryesore ka Albin Kurti se e ka ditë kush është dhe e ka vendosur këshilltar. Sukur i ka këshilltar tjerë, aty ai ka këshilltar edhe djalin atij që e ka aborgu kushtetutën e Kosovës dhe ka dhënë lejen për ndërtimin e kish këtu ku kite te universiteti. E ka djalin e tij këshilltar aty ai. Dhe çfarë thotë kjo? Çfarë thotë kjo? Kjo do të thotë këtu. Kjo është ajo që thash. Kur ki gjend të edukuar për bashkim vllazëri mende, ki nostalgji zoti, për ta shkon zoti Gashi në Dedinje. Nuk mundesh me gjetë djalin e patriot në Dedinje, asnjëherë.
Sa ato dedinja ka kallë familjen, ja ka prish shnetin, ja ka prish shkollimin, ja ka prish të drejtën e jetës. Dhe njerëz që cilët munden pa kur farë kompleksi me shkunde dedinje, kryet puna. Duke sikur shumë po tingon pak si goxha agresive kjo çfarë po thoni, por Zotja Radinaj, fëmijët Jo, unë po gjithë ne, kushtë të jemi. Fëmijët në rastin më të keq të mundshëm, nuk po paragjykoj të askush, nuk kanë faj pse të kujt janë, nuk mund t'i gjetin prindrit. Jo, por kanë faj ku vazhdoj rrugën. Prandaj ku vazhdoj rrugën. Se jo s'kanë faj heq. Faja është ku t'ja arshiton gabimin. Faj maj madh është ku arshiton Albin Kurti thotë vazhdo mendimin tonë kritik. Është edhe maj madh faj se sa ky që ka thonë. Faja është ku në arshitoj babën tam nëse ka qenë shpion, ja arshitoj në babën tam. Kjo faj jam. Nuk jam unë fajtor për babën, tash e marr unë fajin sepse pe arshitoj. Dhe po vazhdoj rrugën e tij. Ato jam fajtor. Ç'a mendon? Unë jam fajtor nëse the rrugën kombëtare. Por zoti Gashi e tha edhe një diçka tjetër, sepse ai tha që ju ka referuar edhe proceseve gjyqësore në Hag. Edhe dikmartit, ta mande, ju ka referuar aty në dedinje, për mua është e kuptueshme. Për mua është e kuptueshme. E tha zoti Koniuca, kur thash kish brin në kabinet temin, kush do të ishte në kabinet temin? Tha boll ai grati, tha boll. Sa të qeni me Koniucën, ku pas problem personalisht ku ma kanë pandenuar atë fjalën e ka vëzhgë grup parlamentar. Është djali i sherifit ai. E kia unë puçutina Albolena pse ala së reagoj. Sepse janë gjatë gjyshin, janë gjatë gjenezit familjare dhe këto probleme, regja, shumë të ajet potera, unë jakum cek henda, shumë të mi që në dëmosën. A ke pas përgjigje për tyre, zoti Andrina? S'ka në këmë një përgjigje publike, pëse për vetë. Pa ke marë? Ja, s'ka marë përgjigje për tyre. Private? Po, shumë si Cyla ka reagu, njështë tjerë ka reagu, po të kam zënë vetë Albini, i mërë të burgosin politik, ku i qiti? Pëse se qiti asë një të burgosin politik në një vend ekzekutiv. I qiti për njëllë të titos komplet në pratu i qiti. Dhe qka, se ta s'pë du me folë për Albini, se për mëndoj një, për është i ki Albini dhe për folë për Albinin. Njërë ka thonë se kritiku Hashim, kom kritiku kokon e Vojadin, parlament që ka kom thonë. E kritiku edhe tash, a thash, është shkiltore Hashim Thaqit, kjo daia, kjo do të me ditë, kjo do shka ka pos qëllim, nuk o kritë që shpo mëndon të metaforë e patona gjithë, nuk është e rastishme. Nuk është e rastishme, e qëllim shmo është. Shukur që shumë qëllishme dhe disa një media. E dini, ka pas moderatorë që dhe të ka thonë njëtër fjallë. Dhe qëfar të bëhet tash? Njërës kanë të drejtë të japin mendimin e vetë, zotja Radinaj? Edhe reagimi ka të drejtë të jeti gjithë se cilit? Po, unë mendoj që për të jep reagimin, mendoj të mendimin e vetë. Po. Mendimin e vetë, po, nuk më jep e shpini pozitë të tjilë. Jo, për këtë pajtoha me juve. Për këtë pajtoha me juve. Ti nuk më jep e këtë mendim tonin tash ku jetë. Zotja Radinaj... Ti nuk mund është me dalë me një mendim, ti s'mund është me dalë me një mendim si zoti Gashi. Jo, më falë. Për pozitë që kish, po flasu da me mëna shme në nashtu. Jemi prej kosh, po përballë jush... Mirë, tash jemi të folë si moderator. Po mirë. Por edhe për një çështje tjetër. Përballë ke një ish ushtar të ÇK-s dhe nuk lejoj në asësi që të fytur ÇK. Po mirë, po edhe si moderator. Edhe si moderator. Ata lejon? Jo. Pelojmë ato a priori. Jo, absolutisht nuk më lejohet as t'jap koment as mendim. Ne jemi të folim për moderator. Për moderator. Po opinionistët kanë të drejtë t'japin mendimet e tyre. Ata nuk janë moderator. Opinionistët kanë të drejtë, janë opinionistë. Po, si ishte opinionist, a ishte zëdhënës i qeverisë, mos. Ishte zëdhënës i liderit. Ishte duke folë për opinionistët. Po, dhe batonazia, nuk o kretë opinionist, nuk o papes. Për momentin është opinionist. Ha, mirë, ne le të fyën pra dhe dikush. Një opinionist do të pas ka drejtë me dalë me fyë. S'po them që ka të drejtë. Me gjuhën armiqësor, apo? S'po them që ka të drejtë të fyej, por po them që është opinionist për momentin. Dhe e thot mendimin, po e merr edhe mas reagimi. Reagimi? E merr reagimin. Edhe atar mos thuj kritik, ose mos thuj që ashpër, edhe kërcënues. Normal që është kërcënues. Si mendon më? Ti thysh vlerat e luftës. Të folësh për ta, sikur ka folë për një... Po pëse s'po i fyën more kriminal që i ka leo pa të zonë, more? Po pëse s'po i fyën more shkit që i kemi këtu? Pëse s'po i fyën këta? Pëse s'po këtë në fyën? E dhe dyta, apo thirët nëmën të popullit, apo dhe të popullit ka vedosë. Këtë të partimi më bashkë, me lishtën serbe, këta nuk janë populli, se janë vesh 47% në zhjë, dhe ditë sa ka ndalë. Janë 53 që s'ka ndalë dhe oshajnë kjo mirë, nuk oshajnë kjo si kjo. Këta s'ka drejtë në emët popullit, edhe këtë buon bashkë. Si janë prapë, ma pak se populli. I numrit votuve. Dhe abstenimi i këtyre që s'u kanë dhënë vota, 53%, këta janë populli.
po të thushtë me 28, 29, edhe 30% për zotë të zgjellësve që kanë dalë. Edhe të flasë ne me të popullit, me 30% e 43%, edhe thu unë jam sovrani, kjo demagogji dhe për të demagogjisë, dhe është trimni e tepër. Në demokraci... Në demokraci 80%. Fitusi zgjedhjeve... është zëri popullit. Zotja Radinaj, fitusi zgjedhjeve është ai që ka shumicën dhe ka të drejtën të marrë iniciativa, të ndërtoj institucionet dhe të thirrët në votat që i ka fitu. Dhe zëri popullit llogaritet date mi vot. Prandaj e kanë bu. Jo çdo herë mundet të bëjë çdo gjë pa të dhënë një vot. Ata kanë drejtë në gjallë një vot. Për me të bindë do të mi botë të dhënë një vot. Po dashte me folë si popull, votu në ushtri. Po. Lutëm, pak si votime shkemi. Ne parlament prej si o bo qeveria Kosovës, pak si votime shkemi unike. Ne ka leju me bo ladhe me lutë listën serbe me na bo qeveri. Turpi, marrja, faqja zezë është. Kur do ka apës të një? Edhe qeveria... E boj qeverit, ja epi votëm qeverit me zë marrë lista serbe, dhe pastaj në si votoj vendime, vla. Edhe qeveria re që po përpiqet të krijohet zotja Radinaj, do të varet në qoftë se shkojnë gjërat si janë dhe sash muhabetet, do të varet pri votave të serbe. Unë që do t'jetë turpi opozitës, kur do koftë në opozitë, që e lejon që lista serbe mja u plotësu qeverin. Unë menoj që kjo opozitë do t'jep votat për qeveri dhe pastaj mos t'ja aprovoj asnjë asnjë. Por të formojnë qeveri me listën serbe, po, që s'ka është. Dhe kjo turp, që të bëjnë marë, bre. Unë nuk di, unë ndoshta edhe mund të hi në politikë. Unë edhe mund të hi në politikë. Kur s'kam hi në politikë dhe i ta të llogarit se kush më voton mu. Ata që më votojnë mu janë pakicë, se imi konë çdo herë pakicë. Pakicë kem qenë të të nitën. Pakicë ishem edhe në luftë. Mirë po, nëse në e hi në politikë dhe prosperoj. Besoj, po thëmë sot po thëmë, kur nuk do të kisha nejtë, të kur një lider, të kur do kofsha, ku të ishin thy parimet e mija të familjes teme dhe adhetare. Kësha në shumë Allah për 1.200, 1.700, 1.800 e kësha në shumë. A ti pse kësha në shumë? Pse në kom shumë, punë me 5.000 euro, ka marrë luft me dekrej. Unë e di që shritën e 100 euro. Unë e di që e punojnë e vullnetarisht punën e armikut. Pra, ju po thoni që PDK-ja në këtë rast do duhet të avotoj qeverin e re? Dhe se PDK-ja, tash, a kom thlu PDK-ja dhe vetëvendosja, se këta përpëjesin në opozitë. S'ka logjik që vetëvendosja të avotoj një qeveri që la e ka rëzu? Po, që s'ka logjik vetëvendosja e di. Ja, nuk e thash me këtë kuptim, s'ka logjik që të avotoj? Niko. Jo, për vetëvendosja as nuk presë, vetëvendosja ka pa leju edhe herën e parë, njëjtën gjë mu bo. Kështu që mu më befasan bile me bo me bo ashtu. Po presë që PDK-ja mas në opozitë, Serb me ishtin list, as të minut. Shtetin s'kan, o gjëna me bo shtetin mu. Vetëvendosja ku ka pas dore ka bo këta dhe po shqitë që ka bo qëllimisht. Pra ndaj thash, s'ka logjik sepse se ka përdor logjikën as atëherë. Me një sekund, në qoftë se vetëvendosja diçka ka arritur të bëjnë raport me listën serbe, ka qenë që i ka bë totalisht të parëndësishëm në qeverinë e tij sepse nuk është varur prej votave të saj. Me pavarëtet kjo, me ty spajtona hiç. Pse? Ka bo ministër. I të përdimet që ka thonë, e ka thonë s'ko më marrë në nga. E sakt, kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Unë nuk kom qëllim politizimin për kërëj një partije. Është një vërtet tjetër, Po ta demantoj me këto që po një sekundë, sepse s'mund të ma demantosh këtë. Po e demantoj fort. Nuk është varur prej votave të listës serbe, po them. Kush? Qeveria Kurti. Pa jo, sepse patëm votat bjatushme. Këtë po ta them. Kjo edhe ma keq. Kjo edhe s'ke i vorën, edhe i avansoj. Edhe i thej parimet e veta. Dhe s'po du me folë mu për vend si parti. Jo, po flasim, ju ka dhënë atë çfarë ju garanton kushtetuta, zotja Radinaj. Që duhet të jenë pjesë të ekzekutivit. Ato kushtetuta le të rrasë aty të lënë turp. Ty a disa delme në keshe ku basën në turp, ku basë që banë. Ta pallica, qorra, i leksha që aty, po ato s'ka guxu me dalë me prej kopes. Aty çka është kjo? Aty çka kjo? Të merë më është? Të merë është? Të merë është? Një sekund, vetëm këtë ta sqarojmë. Në qeverinë Kurti ata nuk kanë qenë vendimarrës, zotja Radinaj. Në qeverinë Kurti ata kanë mujtë mes me qenë vendimarrës, po ky i ka bo. I ka thirrë, i ka bo, i zavetsoj. Obligim kushtetues? Po ti është zotni. Obligimi kushtetues, obligim kushtetues. Ky dha më tepër se obligim kushtetues. Ky thash flas me serbisht. Ky thash shkoj me Bernabicin ata. Ku atje? Se jo qesh, kanë kesh tonë, kur se ta ku, nuk e pari që kanë kesh. Kanë me kesh edhe tjerë. Po problemi është si njerëz po i thejnë parimet që ka i kanë premtu. Dhe në moment ku i thejnë dikush,
Që tash duhet skandali i tenderve. Nëse për 50 ditë 13 tendere, llogaritë vëlla 300 ditë sa tendere ishin dalë të tash. Do thotë kjo e bën që ky s'ka pas shans me vjedh se pas ka dalë me myt. Dhe prapë më ka mendoj te personi, s'm ka mendoj te partia. Po te qeveria, më ka mendoj qeverinë. Dhe këtu nuk e shmanglet dhe kem kjo. Se në fundit, a o tërheken ta, su tërheken, edhe janë bashkë të e kryjt detyrat. Kështu që s'ka fare këtu veç vetë vendosja. S'o shta si pikë, ma mirë le dekeja, së se të bashkë qeverisje, dhe të shkarkohet dy partë. Me që him biseda politike, si për ju duket në qofë se do të arjetë bëhet qeveria re? Kombinimi i qeverisë re? Kombinimi i qeverisë re, o kam duket, ka mundohen si cilë mishnuk i zalog, dhe tjetë vakti edhe herë mu prish. Kështu që vetëm një arsyetim e ka, që nuk do të këtë gjenje të pandemisë fare kem, që këtë bota ka merë, nuk do të nështë të jetë shteti dhe nuk do të jetë shteti pa qeveri të mirë fill, që ku të zënë me marë se ka ndikim bugjet. Vetëm këtu ka arsye. Të tjera janë pazare, thjesht pazare me shnuk kur sa të mundet. Edhe që zhurëm, që dhe këtu tash edhe pandemi edhe njështë të izolune, dhe kështu tash vjedhin pak ma shlirë se kanë vjedhë. Sepse janë të gjithë të njëjtë që kanë vjedhur përpara. Kështu që nuk kanë ndaj rësi e madhe as sa për mua. Kjo është një pauzë dhe në pauzë gjithmonë bëhen pazaret, hajnit, loma çdo, po që tjetër, sa tjetër. Ne shohim se si do të shkojnë gjërat në ditën vazhdim. Çka shemë se tot ti ki po këta. S'po friksohem, s'po friksohem. Që më thua ka gjithë dhe që tash, njëjtit janë. Mirë, jo. Vesh mu e lëshoj duan pak ma thellë që kush gjë tjetër ma shlirë, apo ditë. Ma shtë atërë dosh me këshyrë, pak ta shyrë lek, veç është një trak. Duhet keni fakt bazë për këtë që thoni, zotë Jaradinaj? Fakt e bazë? Po. Që s'ka fakt e bazë, bërë halos sigurim shëndetësor. E ki veteranit të rënu me lëmoshi që të shtatë tëra, mërë. Fakt e bazë, i ki njerës familjar të punësun, mërë. I ki njerës familjar me biznese, miljard, pa qura, mërë, më nënë qena. Si në më mëzdrokin dhe shka ju ka një mendje, mërë. Ti nuk i shek këtu, unë të kuptoj si moderator që s'mu i thush. Po si ushtari që ke, se ishe ti këtu? S'po flasim për diçka tjetër. Sepse ju po thoni që do të vjedhet më lehtë, janë të njëjtit, kanë vjedh. Dhe një sekond. Kur bën akuzat të tilla, unë po të bëj pyetje se duhet të kesh bazë dhe fakt për të. Çfarë kanë vjedh, çfarë kanë bërë? Nuk po flas se çfarë nojnë, po çfarë kanë vjedh. Dhe pa krizë, shumë më lehtë në një krizë. Ty din ku ka tërmete, kush angazhohet? Policia. Pse? Se hena çatëre kanë ndruar mashnirë me i. Kur thua që ka vjedh, për kënë thash ka vjedh? Qeverit kanë vjedh, po mërë kanë vjedh. Qeverit janë një tanësi, brenda qeverisë ka ministra, zëvendës ministra, kryeministra. Ale le distancor, mëre? Le distancor për tyre. Le ty shkakojt. Kanë vjedh më ki Aktakuzat ngritit, ja, i gare e ka bëna. Ki Aktakuzat ngritit. Aktakuzat ngritit, a ka ditën në vazhdim pak më herë. Tash do të ketë shumë, kur të ka bëu këta shumë. E kam thënë një rast, për ta thënë prapë, je shumë i këndshëm për intervista dhe debate, je shumë dinamik për këtë, por në këto akuzat që i bën kështu, për këto duhet të kesh fakte pastaj. Fakte? Duhet të kesh fakte, po. Sa ma fakt, veç konjak qyr, çfarë kerrë ka gra. Veç ja qyr, çfarë kerrë ka gra, vllavi ti, doja i ti, tezja ti, gruaja ti, ai vet. Ta gra e sot i BV ekspert. Që visi servisi bën 1200 euro këtë rruga veteranit, nuk i ku vet ato kun pas me vjedh. Unë edhe me vjedh më e mandi, kom 5.000 jashtë, ta pëthëm kështu. Unë edhe me vjedh ja shqytoj. Se thëm ty i kom 5.000 që ka rruga, 3.000 euro dhe 10.000 euro, kom fmi që ka dhe 10.000 euro rrugë. Ku ka ky? Ku ka ky? Sa ka rrugën, sa ka gruaja ti, e ka 5 zipa. Ku i ka ky? Më shka. Që kjo hajni? Kjo është hajnia. Pse po shkojnë atje lërë vjedhit të ndjeshtë dhe dire? Vesë e kështë ashtërë për gjipit. Dhërat, fa dhërati? Pse ty dhërat lopët bitë, pse s'mo ma bitë mu dhërat? Dhe me shkruajnë dhe dhërat se jam të ndirin. Kam plotësisht të drejt, po du të kërkoj tash një diçka, edhe për të respektuar misionin edhe institucionin, por edhe etikën, që në një rast, kur ju referove serbëve si shkije, për këtë ta tërheqësh fjalën të lutem. Une nuk mbak në shpirtin pa i thonë shkije, ti distancov vlla. Ja, të lutem, ja, është çështje etike, çështje profesionale. Zot dia ata bëna thoj shqiftari Kosova me të jetë çfarë etike ile në studio televiziv. Ai ke leju në studio televiziv Kosova me të ja, ke leju në. Jo, në këtë emision asnjëherë. Po mirë se ke thirr. Jo, kanë qenë në sa kanë qenë. Unë i kom në televizion dhe në këtë studio jo. Në këtë studio jo, zotja Radinaj. Bini me të hinë ka përmendur zoti Gashi Albin Kurti.
Kështu që mu nuk më knaqë Po flasë për këtë studio. Jo, janë nuk knaqë shpirti pa e thonë shkallë ti, me të maj mund përgjithësi. Unë jam përgjithësi për në Absolutisht, ty e merë përgjithësin për këtë. Jo, ka ma hosë, jo me jam përsërit e atjape. Profesioni dhe etika mua ma më të kërkon. Me tja, thepës me janë me opinionista. Kjo me në një jam e vla. Ja, nuk e thashë është. Janë qështë të këtë puti, a i si vullë të pëzirë. Po flasë për diçka që kam përgjithësi, do të radinaj. Po të kërkoj që mos e vazhdo kështu tash. Mos e vazhdo kështu të lutem. Ti të përlo emisionin. Unë pa e thonë shko se më naqë shpirti. Ku kam nevoj me onë përgjithësi u shkoj? Po ta përmëtoj që të një rafsha, pishmon qanë kofsha. Që me në ndjerë zëni, thirë president shiftari, thirë president Kosovë me të hi, aktu edhe thirë në përmedja, që fundit spether këti, e thirë një tjerë, qëamenove ti? Ja, nuk thash që nuk i thras, por nuk i lejoj që të tonë këtë studio. Qa i banë? Qa i banë? E ki obligim kushtetus. Qfar ka në obligim kushtetus? Be thirë dhe ata. Po, i thras, por këtë diskurs, Ka thonë me të hi, këtë diskurs, zoti Haradinaj, këtë diskurs. Me të hi, shke zënë gashi, e shpëta qërë shkau, më që tot, aje ka të tyrë bi quatë punë, unë e kom të tyrë bi thonë shka, aje ka të tyrë më thonë që ka qëtë. Unë s'po tutëm, unë po provoj të bëj punën time, kaq. Pra, po ti tonën, po dhe bëj time në vla. Ti tash po dhe më majnë polu, mu shkam vullun, s'kan mujtë utë babë më kërë gjumë u gjuën. Mos me atrojnë, ti e kreve tonën. Mos bëj krasime dhe tila se s'ka kuptim. Jo, po të lutë, tila shqytove për punën tonë që ki. Mos bëj krasime tila. Po në për shpirtin tamë që ka. Bje shumë. U përmbushe? Po, jo. Se flash mbasi u përmbushe. Përmbushëm, pëdim ku të kryet betili ju që kesh. Falimderit shumë. Me tërkof. Misë ndëruar, falimderit dhe juve që në ndoqët për mos ndëroni kanal, pas pak me ju do tjetë kolegja Imazh bashkë që jemi nesër, miropafshi.